Prokurori antimafjas italiane kërkon sekuestrimin e pasurive të krimit, jep alarmin për barat e drogës, po pastrohen në Shqipëri. Reagon Soreka, lufta ndaj krimit, kusht për integrimin. Shpërndarje e lëndë narkotike pranë shkollave nëntëvjeçare dhe gjimnazeve, shqetësim kryesor për prindrit, nxënësit pranojnë mjaft prej tyre përdorin drogë. PD dhe LSI padisin kryeprokuroren Arta Marku, kërkojnë pezullimin nga detyra, shkeli ligjin për rastin Sheshi dhe antari KLP-s padit autoritetin e dosjeve. Pasoltës edhe banorët e Dibrës në protest kërkojnë anullimin e lejes për përdorimin e urave termale, deputetër letër kryeministrit për koncesionin. Theresa May nuk të rishet nga marrëveshja me Unionin për realizimin e Brexit, propozon pakt për Irlandën e Veriut, opozita i akuzon për mungesë reagimi. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Prokurori i antimafjas italiane ka paraqitur një tjetër alarm që i ka nosur ekonomisë shqiptare. Në takimin e zhvilluar me ministrin e drejtësisë dhe ambasadorin e BE-s Soreka, Federico De Rao u shpreh se grupet kriminale shqiptare i investojnë paratë e krimit në Shqipëri. Madje ai nënvizoi se grupet kriminale shqiptare janë specializuar në trafikun e drogës. Për ambasadorin e BE-s Soreka duhet më shumë angazhim në sekuestrimin e aseteve të krimit të organizuar. Prokurori antimafjas italiane Federico De Rao ka dhënë një tjetër alarm për rrezikun që i ka nosur Shqipërisë. Në konferencën të zhvilluar në Ministrinë e Drejtësisë për masat shtesë në Burgje, ku ishin të pranishëm përfaqësues nga Prokuroria, Burgje dhe Policia e Shtetit, ai theksoi se është riziklimi i parave të pista në vendin tonë tashmë një tjetër rrezik. Siç dihet, kriminaliteti shqiptar është specializuar në trafikun e drogës. Këtë e vërtetojnë me siguri të plotë hetime të shumta në Itali dhe në vende të tjera europiane. Prokuroritë italiane kanë një vëmendje të veçantë ndaj aspektit të riciklimit të parave të ardhura nga kriminaliteti. Eksperienca që del nga hetimet na bën të konfirmojmë se vetëm në raste të rralla, fitimet nga trafiku janë fshehur apo riinvestuar në Itali. Ka mundësi shumë të lartë që pastrimi i parave të ndodhë në vendin e origjinës së pjesëmarrësve të organizatës kriminale, dhe në këtë rast në Shqipëri. De Rao tha se grupet shqiptare në Itali veprojnë jo vetëm në trafikun e marijuanës, por dhe të kokainës, duke bërë aleanca me bandat italiane. Ka pasur bashkëpunim për hetime nga pala italiane dhe shqiptare për të luftuar krimin që vepron në të dyja vendet. Shqiptarët në Itali veprojnë jo vetëm në trafikun e marijuanës, por edhe kokainës, ndërsa kanë aleancë me organizata kriminale në Itali si Ndragheta. Fitimet e grupeve kriminale investohen në Shqipëri. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, i cili vlerësoi operacionet e fundit për goditjen e krimit, kërkoi që të vijohet me këtë ritëm, pasi kututut bazohet dhe vendimi për hapjen e negociatave në qershor. Është fillimi dhe ne presim vendime përfundimtare të konfiskimit të pasurive të paligjshme. Është sinjal që vendi po bën në luftën kundër krimit. Vendimi në qershor do të merret edhe në bazë të rezultateve në luftën kundër krimit. Në muajt e fundit ka pasur rezultate. Së bashku me ministrin e drejtësisë, shefi antimafjas italiane zhvilloi një vizitë në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, ku vizitoi sallën operative të monitorimit të burgjeve. Ministri e drejtësisë bëri me dije se të mërkurën do donis të aplikohet regjimi i posaçëm për të dënuarit, të cilët dyshohet se vazhdojnë aktivitetin kriminal dhe gjatë qëndrimit në qeli. Ministri Argjonaj deklaroi se këtij regjimi do t'i nënshtrohen 270 të dënuar, apo që janë në proces gjykimi, pasi dyshohet se vijojnë kontaktet me botën e jashtme të krimit. Ndërkaq trafikantët shqiptarë të lëndëve narkotike nuk janë shqetësim vetëm për fqinjët, por edhe pranë shkollave nëntëvjeçare dhe gjimnazeve, ku janë kthyer në një problem shqetësues për prindrit dhe vetë nxënësit. Gjatë vitit të shkuar vetëm në Tiranë policia ka ndaluar 13 persona, ndërsa për sigurinë janë angazhuar 150 oficer policie. Vetë nxënësit pranojnë se mes tyre janë të shumt ata që përdorin drogë. Shkollat nëntëvjeçare dhe gjimnazet mbeten ambiente të synuara prej shpërndarësve të lëndëve narkotike. Vetë të rinjt shprehen se kanë konstatuar fenomenin kur miqve të tyre u janë ofruar doza kanabisi apo lëndë më të forta. Për e shkollës normal, gjithmonë në çdo cep që mund të shkojmë shumë delikate, çdo vend që mund të shkojmë. Rrugë një ojeje mund ta gjejnë pas mësimi ose shoqëria, jo domethënë jo në mënyrë direkte. 150 oficerë sigurie janë angazhuar në institucionet arsimore, por masat e marra duket se nuk kanë mundur t'i mbajnë të rinjt larg nga lëndët narkotike. Nxënësit shprehen se në mesin e tyre janë të shumtë ata që përdorin drogë. Njoft të rinj që përdorin lëndë narkotike, të moshës time ose qoftë edhe më të mëdhenj.
Kam pasur edhe 9 vjeçara dhe këtu në gjimnaz, mosha më delikate është që në fillim 12-13 vjeç. Të mëdhenj kam dëgjuar, shoqëria ime nuk është se përdor dash, mund njoh një 1-2. Fiks gruposhna jon, pak vitet e para dhe vitet e treta, padyshim gjimnazet, por dhe 9 vjeçaret nuk janë jashtë kësaj teme. Më shqetësuese situata paraqitet në kryeqytet. Sipas të dhënave të marra nga policia e shtetit, rezulton se përgjatë vitit të kaluar në qarkun e Tiranës janë arrestuar 13 persona, të cilët shpërndanin lëndë narkotike në ambientet përreth shkollave. Për shkak të çmimit më të lirë, kanabis sativa është zgjedhja më e shpeshtë e të rinjve. Gjatë vitit 2018, pranë shkollave janë sekuestruar 110 doza, por nuk mungojnë as drograt e forta si heroina. Sipas një studimi të Institutit të Shëndetit Publik, drograt u janë ofruar më shumë se 8% të rinjve në mjediset të shkollës. 5 deri në 7% e personave të moshës 15 deri në 18 vjeç kanë eksperimentuar me kanabis, 4% e tyre me ekstazi, rreth 2 deri në 3% e të rinjve kanë eksperimentuar me kokainë dhe mbi 1% me heroin. Rezulton se numri i përgjithshëm i të rriturve në Shqipëri, të cilët kanë provuar lloje të drograve të paligjshme, shkon deri në 60.000. Një sasi e konsiderueshme kanabis sativa është zbuluar në fshatin dritë të Gjirokastrës, lënda narkotike rreth 700 kg u zbulua e ndarë në pako të mëdha në një kasole të braktisur në fshatin kufitar me Greqinë. Dyshimet janë se lënda do të trafikojë drejt Greqisë. Më herët policia e Gjirokastrës arrestoi 7 persona nga fshati Picat, që dyshohet se do të kalonin drogën me ata në kufirit. Zyrtarish nga policia nuk u dha asnjë detaj për aksionin. Shqipëria nuk i ka dorëzuar Maqedonisë regjistrimet nga kamerat e sigurisë mbi arratisjen e ish-kryeministrit Maqedonas Nikola Gruevski me arsyetimin se janë fshirë. Prokurori shtetëror i Maqedonisë Jo Levski sqaroi para gazetarëve se regjistrimet nuk janë fshirë qëllimisht, por se sistemi i mbikëqyrjes nga ana e Shqipërisë në mënyrë automatike i ka larguar nga memoria regjistrimet e vjetra. Nuk janë fshirë qëllimisht nga shërbimet kufitare shqiptare, ka disa momente në shpjegimin e tyre. Një gjë është se të dhënat janë të shumta në kamerat e sigurisë dhe se sistemi mund të ruaj për një kohë të gjatë. Nuk i kam fshirë, por ato pajisje punojnë në mënyrë automatike, ka deklaruar prokurori. Mediat në Maqedoni thonë se pas kësaj mbetet dilema se cilën rrugë ka shfrytzuar ish-kryeministri, i cili është larguar nga Maqedonia në 9 nëntor të vitit të kaluar, pas dyshimeve se kishte shfrytzuar zonën e Shkodrës për t'u larguar përmes Shqipërisë në Maltëzi. Prokuroria është duke hetuar disa regjistrime që ka siguruar nga Mali i Zi, por është duke grumbulluar edhe prova të tjera. Projektet me partneritet publik-privat do të kthehen në një rrezik për ekonominë e Shqipërisë. Fondi Monetar Ndërkombëtar në raportin vjetor tërheq vëmendjen për ndryshimin e shpeshtë të fondeve që janë dhënë për këtë skemë, ndërsa nënvizon se përzgjedhja e firmave fituese duhet të jetë përmes konkurrencës. Qeveria shqiptare vazhdon ta konsiderojë histori suksesi projektin e investimeve përmes koncesioneve partneritet publik-privat, por FMN deklaron se kjo skemë mbart një sër rreziqesh. Në raportin më të fundit, Fondi Monetar Ndërkombëtar tërheq vëmendjen për ndryshimin e vlerës së investimeve dhe formën e përzgjedhjes së kompanive fituese. Madje duke u fokusuar në rritjen e fondeve, Fondi Monetar Ndërkombëtar nënvizon se mund të kthehen në një rrezik për ekonominë. Ish-ministri i Financave Arben Mala i kërkon politik bërësve që të marrin masa dhe të dëgjojnë rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare. Këto paralajmërime nuk merren parasysh, sidomos për përfitimin afat shkurtra, politike ose edhe jo politike, pasojat rëndojnë taksa paguesit shqiptar dhe kriza e borxheve mbetet një risk potencial mbi ekonominë shqiptare. Mala i sugjeron që të bëhet më shumë transparencë në lidhje me gjendjen financiare të vendit. Rregulla strikt për të analizuar kosto-përfitim të çdo qindarke që ne hedhim si shpenzim apo investim në ekonominë tonë. Një tjetër vërejtje e Fondit Monetar Ndërkombëtar është edhe për detyrimet e prapambetura. Sipas raportit deri në shtator shifra shkon në 24.5 miliard lek, ose rreth 1.5% e prodhimit të brendshëm. Përsa i përket rritjes ekonomike, parashikimi shkon në 3.7%, duke qenë më pesimist se viti i kaluar. Një tjetër raport ka dhënë vlerësime negative për Shqipërinë. Sipas Transparency International, në vendin tonë vëret një nivel i lartë korrupsioni. Madje lufta kundër këtij fenomeni po shënon ulje krahasuar me 2017-ën.
Shqipëria në vitin 2018 ka bërë hapa pas në luftën kundër korrupsionit, bazuar në të dhënat e publikuara të martën nga raporti i Organizatës për Transparencë Ndërkombëtare. Raporti titulluar Indeksi i perceptimit për korrupsionin e rendit Shqipërinë në vendin e 99 me 36 nga 100 pikë të mundshme, ndërsa një vit më parë vendi listohej 91 mes 180 shteteve të botës. Si vend kandidat për në Bashkimin Evropian, Shqipëria u përmirësua me 5 pikë gjatë 5 viteve të fundit, duke lëvizur nga 31 pikë në 36 pikë në vitin 2018. Megjithatë, ajo shënoi rënje me 2 pikë në krahasim me vitin e kaluar. Kjo mund të jetë për shkak të ngërçit politik që bllokoi progresin e disa reformave antikorrupsion, me një proces të ri të vettingut dhe kuadrin institucional kundër korrupsionit pothuajse të plot, mbetet për tu parë nëse Shqipëria do të përmirësojë rezultatin e saj në të ardhmen. Raporti thekson se shumë institucione dhe norma demokratike në të gjithë rajonin janë në rrezikun e sundimit autoritar, ku fushat kryesore që pësojnë fillimisht janë të drejtat politike, liria e medjes, kapja e shtetit dhe ndikimi i qeverisë në pushtetet e pavarura. Një nga pengesat më të mëdha për luftën ndaj korrupsionit mbetet gjithashtu kontrolli që individ ose grupet fuqishme individësh ushtrojnë në vendimarrje kombëtare, duke përdorur madje edhe metoda korruptive për t'i shpëtuar drejtësisë. Nga vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, përkeqësim në luftën kundër korrupsionit kanë shënuar shumica e tyre. Maliziu heq shtetet e Mesdheut me 45 pikë, duke u renditur në vendin e 67, Serbia me 39 pikë në vendin e 87, e ndjekur nga Bosnia-Hercegovina, Kosova, Maqedonia dhe më pas Shqipëria. Në aspektin global, Danimarka dhe Zelanda e Re janë në krye të indeksit, përkatësisht me 88 dhe 87 pikë, ndërsa Somalia dhe Siria përmbyllin listën me rezultatet më të këqija kundër korrupsionit. Por ndërkaq shqiptarët përbën një kontribut të shtuar për vendet e BE-s, jo vetëm duke ofruar emigrant dhe krah të lirë pune, por edhe duke ulur plakrjen e popullsisë. Vetëm në Itali emigrantët shqiptar kanë sjellë në jetë 10.000 fëmijë, një shifër kjo mjaft e lartë në raport me popullsinë, duke parë se në territorin shqiptar gjatë vitit të shkuar janë regjistruar rreth 20.000 lindje. 10.132 fëmijë të lindur në Itali kanë të paktën njërin prej prindërve me origjinë shqiptare. Këto janë të dhënat e raportit më të fundit të Institutit Italian të Statistikave, sipas të cilit 7.273 fëmijëve të lindur kanë të dy prindrit shqiptar. Krahasimisht me këto të dhëna, në Shqipëri është shënuar një ulje me 19% e fëmijëve të lindur përgjatë vitit të shkuar. Sipas të dhënave të Instatit janë regjistruar 18.000 lindje deri në muajin shtator, pra gati 2 fishi fëmijëve të sjellnë në jetë nga shqiptarët që jetojnë në Itali. Raporti evidenton se ashtu si Spanja, Danimarka edhe Italia po përballet me një situatë kritike pasi shkalla e lindshmërisë sa vjen e ulet, ndërkohë popullsia është drejt plakjes. Viti 2017 shënohet si viti rekord i numrit të ulët të lindjeve me rreth 120.000 lindje më pak se viti 2008. Numri i pakët i lindjeve vjen si pasojë e reduktimit të popullsisë femërore në moshën 15 deri në 49 vjeç, rreth 900.000 më pak, e të numrit gjithnjë në rënje të martesave. Nga brezi në brez evidenton ky raport të rritet numri i grave që nuk kanë fëmijë. Ndërkohë një tjetër fenomen me cilin po përballet ky shtet është edhe emigracioni në rritje. Antari i KLP-s Bujar Sheshi dorëzoi në prokurori kallëzimin penal ndaj autoritetit të dosjeve menjëherë pas publikimit të dokumentit, ku ai cilësohet si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Në padish shprehet se emri i paraqitur në dokument nuk është i tij, ndërsa autoriteti i dosjeve i qëndron materialit, teksa thekson se emri është i konfirmuar nga gjendja civile. Antari i KLP-s Bujar Sheshi ka kallëzuar në prokurori kryetarin e autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit Gentiana Sulën për falsifikim të dokumentave. Në dokumentin e dorëzuar në organin e akuzës, ai ka mohuar kategorikisht akuzat e bëra ndaj tij, që e cilësojnë si një ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit në kohën e komunizmit. Në kallëzimin e bërë, ai referohet materialit të autoritetit të dosjeve ku thuhet se shtetasi Bujar Rasim Shesha ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit. Ndaj, ai nënvizon se faktet e pasqyruara nga autoriteti janë të rreme, sepse generalitetet e tij nuk përputhen. Në vendim nuk ka asnjë shpjegim se si autoriteti ka arritur në konkluzionin që personi përshkruar në këtë dokument jam pikërisht unë, Bujar Sheshi, për të cilin prokuroria e përgjithshme kishte kërkuar informacion, në kushtet kur generalitetet nuk përputhen. Nga ana tjetër, kreu i autoritetit të dosjes u shpreh i bindur në konkluzion, madje duke dhënë edhe shifra për verifikimet e realizuara. Për shembull, për organet e larta të drejtësisë kemi verifikuar rreth 550 figura dhe prej tyre 4 janë gjetur me probleme në dokumentat e sigurimit. Nga 1500 figura rreth 30 janë gjetur me probleme. Të dhënat mbi Sheshin janë verifikuar përmes gjendjes civile. Kemi pasur një shkresë zyrtare
ku thot me emrin e personit në fjalë, figuron vetëm ky person dhe asnjë person tjetër. Ndërkaq nga Partia Socialiste është teksuar se është herët për të folur derisa vendimi është ankimuar në gjykatë. Kur të vi të raportoj në Komisionin e Ligjeve, do të pyetet edhe rreth atyre shqetësimeve dhe problematikave që ka ngritur Komisioni i pavarur i monitorimit në raportin e vet. Deklaratën Sula e ka bërë pas ceremonisë së dhurimit të pajisjeve prej ambasadës gjermane. Nga ana e saj, ambasadori Schulz nënvizoi rëndësinë e vazhdimit të reformës së drejtësisë. Ndërkaq që çështja Bujar Sheshi ka ndezur edhe aksionin e opozitës, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kallëzuan penalisht kryeprokuroren Arta Marku, duke kërkuar pezullimin e saj nga detyra. Sipas padisë prej 6 faqesh, drejtuesja e institucionit të akuzës nuk ka verifikuar kandidaturën e Sheshit për në KLP, duke ja kaluar emrin e tij mbledhjes së prokurorëve ku si kandidat i vetëm kaloi pa votim. Në padisë thuhet se Marku e ka kryer këtë veprim me qëllim që të kishte nën kontroll vendimarrjen e KLP-s si organ i qeverisjes së prokurorisë. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kallëzuan për ndjekje penale kryeprokuroren Arta Marku me akuzën e shpërdorimit të detyrës për rastin e prokurorit Bujar Sheshi. Krahas kërkesës për hetimin e Arta Markut, autorët e dorëzimit padis Petrit Vasili nga LSI dhe Edmond Spau nga Partia Demokratike kërkojnë edhe pezullimin nga detyrat të kryeprokurores. Sipas padis, Arta Marku është ngarkuar me detyrë nga ligji që të verifikojë integritetin e figurës për të gjithë ata që kandidojnë për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, por në rastin e Bujar Sheshit nuk e ka përmbushur këtë detyrim ligjor. Kryeprokuroria më 24 shtator 2018 ka shpallur thirrjen ndaj prokurorëve për aplikim në Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe në datën 11 dhjetor 2018 i ka përcjell mbledhjes së prokurorëve listën e kandidatëve për fshirë edhe emrin e Bujar Sheshit. Në këtë moment, sipas padis, Arta Marku nuk ka përmbushur kushtet ligjore për verifikimin e kandidaturës përpara se t'ia përcillte mbledhjes së prokurorëve. Më pas, në faqen e prokurorisë së përgjithshme është publikuar një relacion ku thuhet se kandidatura e Bujar Sheshit është verifikuar, por nëse shikohet relacioni, evidentohet qartë se nuk është kontrolluar kriteri që kandidati të mos ketë qenë bashkëpunëtor i sigurimit. Duke qenë kandidaturë vetme nga apeli krimeve të rënda, Bujar Sheshi kaloi pa votim në mbledhjen e prokurorëve në datën 11 dhjetor 2018. Ndaj Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim akuzojnë Arta Markun se ka bërë në fakt caktimin e tij në detyrë si antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sipas kallëzimit, Arta Marku me këto veprime ka kryer akte kundër ligjshmërisë së përbërjes së Këshillit të Lartë të Prokurorisë, duke pasur si qëllim kontrollin e vendimarrjes së këtij institucioni. Komisioni i pavarur i kualifikimit vendosi të shtyjë vendimin për drejtuesen e krimeve të rënda Donika Prela. KPK lajmëroi se do t'i jepte sot një vendim në orën 10 në përfundim të hetimit të dokumentacionit dhe deklarimeve në 3 komponent, por krejt papritur, po sot njoftoi se e shtyu këtë vendim për në 5 shkurt. Në websajtin e KPK-s shkruhet se për shkaqe të arsyeshme seanca e shpalljes së vendimit për subjektin e rivlerësimit Donika Prela, me detyrë drejtuese e prokurorisë së shkallës së parë për krimet e rënda përcaktuar në datë 29 ora 10, do të shtyhet për në 5 shkurt. Nuk dihet se çfarë ka parasysh KPK me shkaqe të arsyeshme, por ka gjasa që kjo të ketë lidhje me verifikimin e pasurisë, por ndoshta edhe me disa akuza të dala së fundmi nga Selia Blu. Një ditë më parë, deputeti Ali Beaj deklaroi se kryetari i gjykatës së krimeve të rënda ishte e përfshirë në dosjen Avdylaj dhe si e tillë do duhet të shkarkohej nga KPK. Ashtu si që kishin paralajmëruar deputetët e Partisë Socialiste në Komisionin e Ekonomisë, rrëzuan kandidaturën e Barish Ajqirit si kryetar i kontrollit të lartë të shtetit. Kryetari i Komisionit Ahmetaj u shpreh se emri i paraqitur nga presidenti nuk plotëson kriteret e përcaktuara në kushtetut për të drejtuar këtë institucion. Ahmetaj vlerësoi eksperiencën e Shajqirit, por theksoi se nuk përkon me kërkesat që duhen për të drejtuar KLSH-n, madje edhe licenca e auditit sipas tij nuk vlen. Vetë Shajqiri në prezantimin e bërë nënvizoi se ka eksperiencë dhe plotëson kriteret. Tashmë raporti i Komisionit e Ekonomisë do të votohet në parlament, ku me gjas duket se do të rrëzohet. Më parë mazhoranca socialiste kishte rrëzuar edhe kandidaturën e Vitore Tushës për këtë pozicion të paraqitur nga presidenti Meta. Studentët e Fakultetit të Drejtësisë do t'i kthehen auditoreve, por këtë radhë në ambientet e gjimnazit Petronini. Vendimi është bërë i ditur pas bisedimeve me Ministrinë e Arsimit. Ndryshimi i godinës erdhi për shkak se një grup prej të rinjve vazhdon të qëndrojë ngujuar në godinën e fakultetit.
Studentët e juridikut prej të mërkurës do t'i rikthehen leksioneve. Pas negociatave është arritur marrëveshja që mësimi të realizohet në ambientet e gjimnazit Petronini në Tiranë. Për studentët çdo godinë është njësoj, mjafton që të bëhet mësim. Për ne çdo orë e humbur është shumë, edhe është shumë e rëndësishme për ne të bëjmë mësim, qoftë edhe në gjimnaze, kudo qoftë. E rëndësishme është që të fillojmë mësimin për ne. Pastaj besoj se do zhvillohet, do hapet shkolla dhe për pak ditë besoj se mund të jemi atje. Është zgjidhja e vetme e mundshme në këto momente, duke qenë se ne jemi paralizuar. Por studentët që po protestojnë nuk e shohin zëvendësimin e orëve në një godinë tjetër si zgjidhje. Nuk zgjidhet asgjë duke ndruar një godinë, sepse shumica e studentëve do vazhdojnë të jenë këtu, do jetë një godinë e hapur. Ndërkohë studentët e arkitekturës kanë firmosur një peticion për rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë, të cilin thonë se do e përhapin tek të gjitha fakultetet. Por çfarë po ndodh me student në fakultetet e tjera? Përpos juridikut, fakultetit histori, filologji dhe shkencave sociale, të gjithë studentët e fakulteteve të tjera të Universitetit të Tiranës janë rikthyer auditorëve. Edhe në të gjithë universitetet e vendit përpos Shkodrës ka rifilluar procesi mësimor. Ndërkohë ministrja e Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin Elisa Spiropali tha se qeveria nuk ndërhyn për shkak të kuadrit ligjor dhe i bëri thirrje rektorit Koni që të gjejë një zgjidhje. Qeverisë nuk i është kërkuar asnjëherë ndihma për të zhbllokuar mjediset universitare. I bëjmë thirrje rektorit për t'u përgjigjur studentëve ose nëse ka zgjidhje tjetër, le ta bëj publike. Nga ana tjetër, ministri i Brendshëm Sander Leshi ka refuzuar kërkesën e deputetëve të opozitës për të raportuar në Komisionin e Medias për dhunën e ushtruar ndaj studentëve brenda në godinën e fakulteteve. Ndryshe nga herët e tjera ku ishte mësuar me mungesën e opozitës, këtë të martë punën e komisionit e bojkotuan socialistët. Megjithatë, opozita nuk është tërhequr, duke kërkuar që ministri i Brendshëm të raportojë në datën 6 shkurt. Opozita ka nisur përgatitjet për protestën që do zhvillohet në 16 shkurt. Kryetari demokrat Basha në vijim të turit të takimeve me qytetarët është ndalur në Shkodër, ku akuzori drejt për drejt qeverinë e Ramës si shkaktaren e falimentimit të biznesit dhe ekonomisë shqiptare. Mu qytet tone me ahekat farë. Gjithë bashkë, me datë 16. Ishtu jam atje kisha ardhë. Lulzim Basha vijoi në Shkodër turin e takimeve në kuadër të përgatitjes së protestës së 16 shkurtit. Kryedemokrati u ndal në një takim me biznese, të cilët i shprehen atij gjendjen e vështirë ekonomike. Po ju pyet si keni hallën, si keni punë? Do të keni, do. Shumë do të është. Zotje e bëhë mirë, nuk e dimi i marrë shkëtë. Ka marru gjithë qatë të vendësdi që kush ka me marrë që ka mu ba. Qa ka mu ba, me ullë shpimin e naftës, me ullë shpimin e energjisë, me rritë rogat, me rritë pensionet, me ullë taksatuja, me inez motorët e ekonomisë, me pozitivitet, se Shkodranët janë njerëz pozitiv, apo jo? Po spari duhet me njargu këtë qeveri që i ka menen vetë të me mush gjepat e vetë. Basha tha se tashmë opozita i ka shtëruar gjithë rrugët politike me qeverinë e Edi Ramës, duke i bërë thirrje qytetarëve të bashkohen për largimin e kryeministrit. Mjetet politike janë shtëruar. Ndaj ajo që ka mbetur sot është gjuha e popullit. Populli bashkuar me 16 shkurt duhet bëjë atë që bën çdo popull evropian kur punët shkojnë keq e mos më keq me vendin. Nuk largohet populli, largohet qeveria. Basha tha se Partia Demokratike jo vetëm do t'i pri protestave, por do t'i ofrojë qytetarëve zgjidhjet që u duhen. Sikundër jam i vendosur të ndërmarr të gjitha detyrat që më takojnë. Misionin tim si kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë për t'i ofruar vendit zgjidhjet që meriton, për t'i ofruar qytetarëve zgjidhjet dhe lehtësimin që ata meritojnë, por s'pari na pret betejë dhe unë do jem krah qytetarëve shkodran, do jem në ballë protestës bashkë me ta. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me të rinj. Ai premtoi shfuqizimin e ligjit të arsimit të lartë, ndërsa tha se fondet për të mbështetur studentët ekzistojnë, por këtë vit sipas tij qeveria do t'ua jap klientëve të saj dhe do t'i shpenzojë për luksin qeveritar. Një ngarkesë me banane është bllokuar nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në portin e Durrësit. Ngarkesa prej 41.7 ton bananesh u bllokua pasi ishte me cilësi të papërshtatshme për konsum njerëzor. Burimet zyrtare nga AKU thanë se trupa inspektuese gjatë kontrollit të ushtruar në pikën kufitare konstatoi dhe bllokoi ngarkesën e ardhur nga Kosta Rika për shkak se produkti rezultoi i prishur. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit bëri të ditur se pas bllokimit të ngarkesës, bazuar në legjislacionin në fuqi, do të ndiqen procedura doganore për e mallit në origjinë.
Banorët e Dibrës kanë kërkuar anullimin e lejes për shfrytëzimin e ujrave termal nga kompania private pas banorëve të Gramshit dhe Zagorisë, edhe dibranët kanë protestuar duke kërkuar mbrojtjen e pasurisë që sipas tyre u takon të gjithëve. Shembujt e kundërshtimit të hecit në kanionin e Holtës dhe kërkimeve për naftë në Zagori kanë sjellë protesta edhe në bashki të tjera. Banorët në Dibër kanë kërkuar anullimin e lejes për shfrytëzimin e ujrave termale, çka ka sjellë edhe reagimin e institucioneve. Prefektura, bashkia dhe deputetët e zonës i kanë kërkuar direkt kryeministrit Edi Rama dhe agjensive që menaxhojnë burimet ujore të rishikoj procedurën e dhënies me koncesion në favor të një biznesi privat. U kam thirrë për të ndihmuar veten këtu. Në zyrën e prefektit të Dibrës, banorët përsëritën kërkesën për anullimin e vendimit që sipas tyre dëmton 35 hotele dhe më shumë se 200 familje. Ai ishte informuar, sigura e vet nuk ka një burim me 10 litrë ujë sekond, por ka një burim që del proa. Nga 23 anëtar që janë shkëtur marrin pjesë 10, e në ky është e kjo pislek. Ta rëzoj Këshilli Kombëtar i Ujit. Diskutimin zori në pas se as ndërmarrja në varësi të Bashkisë së Dibrës nuk ka leje për përdorimin e ujit termal, ndërsa subjekti aplikues kërkon zhvillimin e zonës bazuar në ligj. Fillimi i këtij problemi ka të bëjë me mungesën e qendrës banare Peshkopi për lejen e përdorimit të ujit. Një tjetër dyshim i banorëve është mënyra si është marrë vendimi pas Inspektoratit Teknik i Këshillit. Është shprehur se janë dhënë vetëm 6.1 litra në sekond, duke menduar se janë disa burime, por në fakt aty ka vetëm një burim me 8.7 litra në sekond.